Spajde është teksoj që kur kemi studiuar drejtën europiane në pjesën direktivave thotë vetëm një gjë, është e detyrueshme për shtetet anëtare. Pra, nuk ka më asnjë lloj mundësie interpretimi. Madje është edhe një 2-3 raste kur direktivat kanë efekt horizontal që kanë bënë me barazinë gjinore, që vetë ky ligj nuk e respekton barazinë gjinore, sepse do të dërgoj vetëm meshkujt jo vulnerabël në Shqipëri. Pra, janë në paktën Direktiva 32 e 33 2013, që janë fuqi akoma, nuk e di nëse do të shfuqizohen, që nuk mund të aplikohet jo dekreto legje, po edhe kushtetuta italiane, nëse bie në kundërshtim në pjesën e parë, që ka të bëj pikërisht edhe me kapitullin që ka hap Shqipëria me drejta dhe liri themelore të njerëzit, ajo kushtetut nuk mund të qëndroj në fuqi, duhet të ndryshoj. Pra, në hierarkinë e brendshme kushtetuta është më e lartë, dhe vetë kushtetuta duhet jetë në frymë me të drejtën e Bashkimit Evropian dhe të traktateve të Bashkimit Evropian. Jo një dekret ligji që nuk është asgjë, se tek e fundit është dekret qeveritar dhe ka një qëllim politik në vetvete dhe nuk është se ka një pakt social, nëse mund ta kuptojmë, nëse mund ta përdorim siç përdoret në jargonin italian. Duhet të thëjë diçka më shumë. Tani në Shqipëria ka hapur kapitullit për të hyrë në Europë, sidomos pjesa e parë ka të bëjë pikërisht për liritë dhe drejtat themelore të njerëzit. Pra nëse deri tani ka pasur dyshime që Shqipëria nuk ka detyrime për të respektuar vendimet e gjykatës evropiane, unë mendoj që edhe Shqipëria do të marrë sinjale dhe që ata lidhje me këtë lloj pakti dhe me vazhdimsinë e këtij traktati, sepse një nga gjërat kryesore është që kuadri ligjor i Shqipërisë duhet të jetë në përputhje me atë të Bashkimit Evropian. Që të jetë në përputhje me Bashkimin Evropian, Shqipëria nuk mund të mbajë më një traktat në të cilin i cili është shprehmisht kundër frymës normative. Alban, të ndërpres vetëm pak moment, pas avokati i zotit Met Agenc Gjokutaj dorëzon ankimin në apelin e GJKK-s. Ndjeke. Ishte avokati Ilir Metës Genc Gjokutaj më një herë pasi ka dorëzuar ankimin për apelin e GJKK-s, ndërkohë rikthem sërish vëmendjen tek diskutimi që po bëja me Alban Dacën dhe Lionela Bajramin sa i përket emigrantëve të huaj që pritet nëse do të vinë sërish në kampin e Gjadrit. Po Alban, për të mbaruar linjën logjike që kisha. Vetëm një minutë dhe mbarova. Insistimi vazhdueshëm i Italisë rrezikon një procedurë tjetër që është pjesë e Bashkimit Evropian që quhet infraksione ose kur dhunohet një normativë evropiane dhe institucionet e Bashkimit Evropian dërgojnë një memo Italisë që do të japin kohë që të jap shpjegime dhe nëse Italia nuk reflekton rrezikon edhe që të ketë një gjop të majshme e cilë e logaritët për zhdojtim nga momenti që është thyrër kjo normë e Bashkimit Evropian. Ndërsa përse i përket qështjes opozitës, duhet kemi parasysh faktin që kushtetuta italiane pas luftës dytë botërore ishte rezultat i një frime antifashiste, pra ishte një kushtetut e cila kishte në themel drejta dhe liritë të themelore të njerëzit dhe simboli antifashizmit në Itali ishte kryesisht e majta, pa përjashtuar pak më pak ndoshta dhe demokristianet. Në këtë vështrim, opozita italiane nuk është se ka me Meloni, po e majtë italiane ka qenë gjithmonë koherencë, përsa u përket qëndrimeve lidhe me drejta dhe liri të Meloni dhe njeriu, ka qenë më arsyshme dhe më logjikshme dhe më e pranushme dhe më e moderuar në raport me emigrantët, ka pasur gjithmonë orientimin për të bërë politika integruese, duke i konsideruar si pjesë përbërëse shumë të rëndësishme për ekonominë italiane, mos harrojmë faktin që Konfindustria ka bërë një raport që vetëm për një vit Italisë i duhet rreth 120.000 emigrantë, ndërsa në Shqipëri mendohet që është harxhuar rreth 800 milion euro për të mbajtur një numër të vogël emigrantësh, të cilët mund të ishin investuar shumë mirë tek forcat e rendit, të siguria, po në programet e tjera të integrimit të klandestinëve ose të tjerëve që tashmë ndodhen në shtetin italian, dhe rreth 9 miliardë në vit janë të ardhurat që sigurohen vetëm nga emigracioni. Pra është një qasje e gabuar e kësaj qeverie, është një qasje e gabuar e opozitës dhe të djathtës historikisht ndaj Italisë. Problemi i Italisë sot është pikërisht nga një ligjemi i Bossi Finit i aprovuar 2002-shin, i cili parashikon që punëdhënësi ta marrë dhe punëtorin në punë pa e takuar asnjëherë, por thjesht vetëm kur vjen fizikisht, pra janë shumë gjëra, pas 30 ditësh besoj që duhet një rimodelim konkret dhe një rekonceptim strategjik i çështjes imigracioni përsa i përket Italisë, sigurisht pastaj Bashkimi Evropian duhet të ketë përgjegjësi përbashkët për gjithë zonën e Bashkimit Evropian.
Për te i trajtës ligjore, Lionela, mund të themi se të pak të politika ati e shikon çështjen e migrantëve dhe kampeve në Shqipëri, ndonëse si teritor të përkohësisht italian dhe në mbikëqyrjen e efektivëve dhe vetë autoriteteve italiane, e shojnë si aferë korruptive më shumë, apo e vendosit theksin dhe shkelja të drejtave të njeriut për mënyrën se si do të mbahen, apo nga pamjet që vinë nga brënda këtyre kampeve? Atë, gjë e parë që dhe personalisht më shqetëson në gjithë të situatë është sjellja e qeverisë edhe në drejtim të magistraturës. Vetë Meloni apo edhe krau i saj djathtë Salvini është prehur dhe në mënyrë jo formale dhe në mënyrë as pak në një mënyrë jo institucionale ndaj magistraturës, duke i ftuar në mënyrë ironike normalisht gjykatësit të heqin togat e tyre dhe të kandidojnë në politik, duke akuzuar direkt magistraturën që po i bë këtu i thonë shkopin në rrota qeverisë për këtë projekt, dhe duke anashkaluar komplet anën normativën, legjislacionin përsa i përket këti akordi. Përsa i përket Shqipërisë dhe teritorit, nëse është teritori italian apo teritor shqiptar, kjo është superuar tashmë si diskutim, por ideja është shteti italian po i hikën nga duart kjo situatë dhe po e trajtë ton tashmë si diçka pa seriozitetin e duhur, dhe mendoj se dhe qytetarët italian, përveç se shpenzimeve të shumta që janë bërë, po shofin që nuk ka një mbështetje ligjore, normative në këtë projekt, dhe po mundohet qeveria ta heq vëmendjen nga problematikat kryesore, duke sulmuar magistraturën thjesht për ide të majta. Përsa i përket situatës në Shqipëri, nuk dihet akoma, unë nuk jam akoma e bindur që do të dërgohen kontingentet të reja të imigrantve, sepse me siguri vendimet e gjykatës së Romës do t'jenë në konformitet me vendimin e fundit. Ajo që po flitë e ditët e fundit është që do të sillen emigrantë jo më të Bangladeshit apo të Egjiptit, flitë për emigrantë të Tunizin, që qeveria italiane po mendon që të dërgoj emigrantë të Tunizin në Shqipëri. Duke ditur gjithsesi dhe Tunizia nuk është një vendër më të sigurtit në botë, dhe këtu për mendimin tim do lindin probleme, e më shqetëson dhe fakti që Shqipëria në këtë pikë e shoh shumë të qetë anën e Shqipërisë, duke sikur nuk i përket. Meqense do të jetë edhe në administrimin e autoriteteve italiane dhe do të jetë sigurisht edhe po mund vetëm dëhyrjen e fundit se jemi në limit e kohë, Elban, po. Nga autoritetet shqiptare që të merret një pozicion, apo të duket sikur po shohin nga jashtë këto zhvillime dhe duket sikur nuk ju përket ky problem. Dhe për më tepër, ajo që unë pyes është në qoftë se Meloni dhe qeveria aktuale janë kaq të sigurt për sa i përket normativës që ata kanë aprovuar së fundmi dhe janë kaq të sigurt për operacionet që po bëjnë, duhet jenë të qetë kur gjykata e Bolonjës i kërkon një vendim gjykatës europiane. Në qoftë se ata kanë bërë çdo gjë lineare dhe në përputhshmëri me normativat, vendimi, verdikti i gjykatës europiane do t'ju japë të drejtë, sepse ata kanë thënë gjithmonë që ne kemi bërë diçka që Europa ka qenë dakord, ne kemi bërë çdo gjë në përputhje me normativën, atëherë duhet jenë të qetë nëse mendojnë që ajo që po bëjnë është në përputhje me normativën. Lionela, Alban, shumë faleminderit për analizën, nëse kohën e kemi pak të kufizuar. Po, sa për mbyllje, të lutam. Gjithja me ekstraterritorialitetin ka një interpretim biçefal, nuk është interpretim i sakt, sepse gjykata e Romës e konsideron dërgimin në Shqipëri, jo në teritori italian, dhe kjo ka qenë refuzimi, pra njerëz që vinë nga vendet pa sigurta nuk mund të dërgohen jashtë teritorit të Bashkimit Evropian. Pra dhe kjo është një çështje në vete që hapten për diskutim, me edhe pse gjykata e jonë kushtetuse, nuk duhet ta komentoje, ka konsideruar si një akt normal dhe kushtetus, por kjo është një çështje tjetër.
Da diskutojmë në ditët në vijim sa po ti rikthemi çështjes së emigrantëve. Ju faleminderit për kohën të dy. Mirë, shkëputemi për pak momente në reklam.